Shkolla jo publike nënshkruesi pavarësisë në Bisefa fitoi fazën e 2 të konkursit kombëtar të gjuhës shqipe, që u zhvillua gjatë një jave mes 32 shkollave nëntëvjeçare, publike dhe jo publike të bashkisë Lushnjë. Jurja e përbërë nga mësueset Blerina Hila, Zhaneta Këmbora dhe Erida Skënderi vlerësoi me çmimin fitues shkollën nënshkruesi pavarësisë në Bisefa me 90 pikë nga 100 të mundshme. Vendin e dytë e fitoi shkolla Skënder Libohova, në vendin e tretë u rëndit shkolla Fotopuka, në vendin e katërt shkolla Dituria dhe në vendin e pestë shkolla e Gorres. Konkursi u zhvillua në shkollën nëntëvjeçare Kongresi i Lushnjës. Drejtoria e Zyrës Vendore të Arsimit Parauniversitar, Arta Dhamo, e vlerësoi të suksesshëm aktivitetin dhe uroi nxënësit e shkollës fituese që do ta përfaqësojnë Lushnjën në fazën e tretë të konkursit në nivel kombëtar. Sot u finalizua me sukses faza e dytë e konkursit të gjuhës shqipe për shkollat nëntëvjeçare, në të cilin morën pjesë 32 shkolla, 29 prej tyre janë shkolla publike dhe 3 shkolla private. Ky aktivitet është viti i 4 që realizohet radhazi, është nis me Ministrisë së Arsimit dhe fituese u shpall shkolla Nebi Sefa. Shkollat u paraqitën dënjësisht, kishte larmitet, ishin të gjitha të mirë informuara rreth këtij aktiviteti, duke qenë se është viti i 4 të radhazi që ky aktivitet organizohet dhe kishin material të bollshëm, i cili ishte në udhëzimin e Ministrisë së Arsimit, duke qenë se koordinatore e këtij aktiviteti ishte specialistja e kurrikulës, e cila i njihte këtë aktivitet pasi kishte disa vite që ishte marrë me të, përkushtimi ishte serioz dhe puna ishte shumë cilësore. Gjej rastin të uroj shumë suksese për shkollën fituese, e cila besoj dhe shpresoj se do të na përfaqësojë dënjësisht në fazën e tretë, e cila do të organizohet në Tiranë. Ëndrat e mëdha marrin formë kur punon me përkushtim, u shprehen të emocionuar nxënësit e Nebi Sefës, të cilët falenderuan mësuesit, prindrit dhe shokët që i kanë mbështetur. Këtë çmim nuk është thjesht një trofe, por një kujtesë se kur punohet me përkushtim, ëndrat e mëdha fillojnë të marrin formë. Falënderimet i shkojnë mësuesve, nxënësve dhe prindërve që na kanë mbështetur, por në veçantë mësueses tonë Elsa Baka, që na ka shtyrë të sunojmë lart, të mos kënaqemi me pak dhe të besojmë se fjala shqipe është një forcë që na rrit. Ne jemi një grup i thjesht nxënësish, por me ëndra të mëdha. Sot marrim një çmim, por nesër duam të marrim përgjegjësinë. Të jemi të denjë për kombëmin dhe veten tonë. Gjithashtu falenderojmë dhe jurin për vlerësimin dhe besimin që na that.